sajnë mrekullueshëm është Zoti. I lartësuar në fuqi, i madhërishëm mbi të gjithë. Qiej tregojnë lavdinë e Perëndisë. Lupa qiellore shpallë veprën e duarve të tij. Njëra ditë i flet tjetrës, dhe një natë i tregon plotë. Kur Perëndia krijoi gjithësinë, krijoi edhe tokën. Ai e bëri njeriu nga pluhuri i tokës dhe i dha frymë jetë. Kështu në fillim, ata e respektonin dhe e nderonin Zotin dhe ishin në harmoni me të. Perëndia i dashurisë e krijoi burrin dhe gruan të ngjashëm me veten për të patur miqësi me të. Kjo zgjati deri atë ditë kur djalli e tundoi gruan për të ngrënë frutin e ndaluar. Ajo i dha frutin edhe burrit, i cili bëri të njëjtën gjë. Në këtë mënyrë, njeriu i u kundërvu Perëndisë dhe shkoi në rrugën e tij. Për shkak të këtij mëkati, njeriu u nda nga Perëndia dhe u nxor jashtë kopshtit të Edenit. Por Zoti ende e donte njeriu. Ai nuk ishte dashur kurrë që të ndahej nga krijesat e tij. Megjithatë, si mund të ishte Perëndia i shejtë dhe burimi i drejtësisë së përsosur nëse nuk gjikonte njerëzimin për mëkatin e tij? Në librin e tij të shenjtë, Perëndia shfaq planin që ka për të shpëtuar botën nga gjikimi. Abrahami ishte njëri nga të parët që pa shpalosjen e këtij plani. Abrahami ishte njëri i drejt, dhe Perëndia i premtoj të bekonte dhe t'i bënte pasardhësit e tij të shumë, si rëra e detit dhe si yjet e qiellit. Për ta dhënë në provë bindjen e tij, Perëndia i tha Abrahamit të flijonte birin e tij. Abrahami i besoi Perëndisë dhe kërkoi t'i bindej atij. Kur ngriti fikën për të vrarë të birin, engjëlli i Zotit e ndaloi. Ai e pa që Abrahami kishte besim tek Perëndia dhe ishte i gatshëm t'i bindej atij. Pastaj Abrahami pa një dash që ishin natruar brirët në një kaqub dhe ai flijoi dashin si sakrificë për Zotin në vend të të birit. Kështu Perëndia i tregoi Abrahamit se një qinj ose një kafshë ngjashme do të therrej për të shtyrë për disa kohë mëkatin, derisa Perëndia të siguronte sakrificën e tij përfundimtare për mëkatet e njerëzimit. Në qoftë se mëkati e ndante njeriu nga Perëndia, sakrifica do ta lidhte njeriu me Perëndin. Shkrimet e shejta flasin për atë që do të vijë dhe do të jetë sakrifica përfundimtare për mëkatet e botës. Ashtu si dashi zuri venin e birit të Abrahamit,
Po kështu edhe ky do të vi të zer venin e njeriut, që njeriu të mund të falet. Disa thonë se ky është Mesia, që do të vi dhe do të pajtoj për sëri botën me perenim një herë e përgjithmonë. Profetët parashikuan shumë gjëra për Mesin qindra vjet para se ai të vinte. Profeti Isaia parashikoi se lindja e tij do të ishte një mrekulli. Një e virgjër do të lindte një djalë që do të quhej në kuptimin shpirtëror biri i Perëndis. Profeti Mikea parashikoi se Mesia do të lindte në Betlehem. Ndërsa profeti Zakaria parashikoi hyrjen e tij në Jeruzalem hipur mbi gomar dhe trafin që i bëri Juda një nga nxënësit e tij. Isaia profetizoi se çfarë do të bënte Mesia kur të vinte. I vajosur i Zotit do t'u shpall lajmin e mirë të varfërve. Do të lidh plagën e atyre që e kanë zemrën të thyer. Do të shpall çlirimin për të robëruarit dhe do të shpall kohën kur Zoti do të shpëtoj popullin e tij. Pra cili ishte Mesia? Në shekullin e parë erdhi një profet që quhej Jezus. Disa menduan se ai ishte profeti për cilin ishte folur. A është vallë kështu? A e përmushi jeta e tij atë që ishte parashikuar për të? A ishte Jezusi më shumë se profet? Ajo që vjen është historia e tij, e bazuar në rrëfimet të dëshmitarve okular, ashtu si që shkruhet në shkrimet e shejta. Një aktor luan në rolin e Jezusit. Me gjithë se asë një aktor nuk është idei për një rol të tjilë, kjo është bërë që të mund të kuptojmë dhe të përfitojmë nga jeta e Jezusit. Po të dërgoj i dashur Teofil një përmbledhje të sakt të ndollive që rrodhen në ne, që ti të mund të mësosh të vërtetën e pastër për çdo gjë. Në kohën kur Cezar Augusti ishte perandor i Romës dhe Herodi i madh mreti i Judes, Perëndia dërgoi engjëll Gabrielin të takonte një virgjëresh në qytetin e Nazaretit. Ate e quonin Mari. Mos u trem, Mari, Zotit ka nderuar. Ti do të mbethesh shtatzën dhe do të lindesh një djalë dhe do të quash Jezu. Si është e mundur? Unë jam e virgjër. Shpirti i shenjtë do të vijë tek ty dhe fëmija i shenjtë do të quhet biri i lartit Zot. Mbretëria e tij do të ketë kurrë fund. Dhe Maria shkoi në qytet Judes për të vizituar të kushërirën Elizabetën, e cila mrekullisht që gjithashtu shtatzën. Elizabet, Maria. Kushërira Maria. Ti je më e bekuar e të gjitha grave. Dhe i bekuar është foshnja që ti do të lindesh. Sa po i dëgjova zërin, foshnja në bark, lëvizë nga gëzimi. Shpirti im lartëson Zotin, dhe zemra ime i gëzohet shpëtimtarit tim. Tani e tutje të gjithë breza do të më quajnë të bekuar. Mësoni ju Nazaretas, se me urdhër të Cezar Augustit, do të bëhet regjistrimi i popullsisë në tokat e Galiles dhe Judes. Meshkujt duhet të regjistrohen në vendet e lindjes të të parëve të tyre. Do të gjejmë një vend që të punosh, Mari.
dhe Maria shkojnë në Betlehem të Judez për të regjistruar me të fejuarin Jozefin. Por në Betlehem nuk kishte vend për ta, dhe vetmja strehë që mundën të gjejnë ishte një stall e thjesht. Ishin disa bari në ato anë që poruanin dhënë të tyre në kohën që u shfaqë engjëlli i Perëndisë dhe lavdia e Zotit ndriçoi mbi ta. Sot në qytetin e Davidit lindi shpëtimtari juaj, Krishti Zoti. Barit nxituan të shohin foshnjën e porsalindur në grazhd dhe ishin të parët që hapen lajmin e mirë ose ungjillin për nënën e virgjër dhe lindjen e shpëtimtarit. Pas një jave kur erdhi koha që foshnja të rrethpritej, atë e quajtën Jezu dhe Jozefi me Marinë e morën foshnjën në Jeruzalem për t'ja paraqitur Zotit. Në tempull ishte një burr i drejtë e shpirt mirë, të cili shpirti i shejt i kishte premtuar se nuk do të vdiste pa parë më parë Krishtin. Ai quhej Simon. O Zot, lejoje shërbëtorin tënd të ndahet në paqe sipas fjalës tënde. Me këtë sy un pa shpëtimin tënd, vetë Zoti e zgjodhi këtë fëmijë. Qofshi të dy të bekuar. Pas i plotësuan të gjitha detyrimet, si pas ligjit të Mojsiut, ata e lanë Jeruzalemin dhe u këthyrë në Nazaret. Kur Jezu ishte 12 vjeç, Jozefi dhe Maria e morën atë në Jeruzalem për të festuar Pashkët. Ata u nisën për në shtëpi me mendje se djali ishte me ta, por Jezu i mbeti pas. U kthyen në qytet dhe filluan ta kërkojnë. Ditën e tretë e gjetën në tempull, ulur bashkë me pleqësinë dhe dietarët. I kujt është ky fëmijë që bën të tilla pyetje? Është nga Nazareti. Kujtonim se e kishim me vete. Ju lutem, faleni për zellin e tij. Kushdo që e dëgjoi, u mahnit. Bir, pse e bëre këtë? S'lam vend pa të kërkuar me të tatë. Më bëre merak. E pse më kërkuat? A nuk e dini se unë duhet merë me punë të atë tim? Dhe u këthyë në Nazaret, u burërua e u poqë, në të mirë të Zotit dhe të njeriut. Ishte viti i 15 i sunimit të paranor Tiberiusit. Poncius Pilati ishte guvernator i Judes, Herodi sunimtari Galiles dhe Anasi me Kajfon kry priftrin. Në shkretir Gjonit i erdi fjala e Perëndis dhe e brolli gjithë Jordanin duke predikuar pagëzimin e pendesës dhe faljen e mëkateve. Largohuni nga mëkatet, pagëzohuni dhe Zoti do t'ua falë mëkatet. Si që shkruhet në librin e profet Isais, dikush po thret në shkretëtir, përgatit një rrugën për Zotin. Hapni një rrugë të drejtë që të vijë ai. Çdo lugin duhet të mbushet dhe të rafshohen kodra e male.
rrugët me kthesha duhen drejtuar, dhe të përpjeta duhen zbutur, dhe njerëzimi do të shoh shpëtimin e Zotit. Çfarë duhet bërë? Vërtet, ç'duhet të bëj? Ju lëmsh në përkash. Ç'kërkon nga ne të bëjmë? Na thuaj ç'rrugë të marrim. Kush ka dy këmish, le t'ja dhuroj njërën ati që s'ka. Dhe ai që ka të haj, ta ndaj me të tjerët. Mësues, ne jemi taksidar. Na thoni ç'të bëj. Merrni aq sa thot ligji. Po ne çfarë? Çfarë duhet bëjmë? Mos i merrni njeriu para me forcë. Mos paditni njeri më kot. Kënaquni me sa fitoni. Na thuaj, a jeti Krishti? Unë ju pagëzoj me ujë, por po vjen dikush që është shumë më i madh se unë. Unë si jam ideja s'ti zgjidh këpucët ati. Ai do t'ju pagëzoj me shpirtin e shenjtë dhe zjarrë. Ai ka një lopatë që shin dhe mbledh grurin në hambarin e tij. Shpirti i shenjtë zbriti mbi Jezuin me shëmbëlltyrën e një plumbi. Nga qielli u dëgjua një zë: ti je biri im i dashur, me ty jam i kënaqur. Kur Jezu i filloi punën e tij, ishte rreth 30 vjeç. Ajo kthye nga Jordania i mbushur me shpirtin shejt që i priu në shkretir, ku djalli e tundoi për 40 ditë. Gjithat kohë nuk hëngër gjë. Djalli i thati: në qovë se je biri Perëndis, bëje këtë gurë të kthehet në bukë. Është e shkruar që njeriu nuk jeton vetëm nga buka, po nga çdo fjalë e Zotit. Pastaj djalli e mori dhe për një çast i tregoi gjithë mbretërit e botës. Do të jap gjithë këtë pushtet e pasuri. Ato më përkasin mua dhe mund t'ja jap cilit do që dua. Të gjitha do t'i kesh nëse më adhuron mua. Është shkruar, ti do t'adhurosh Zotin tënd dhe vetëm atij do t'i shërbesh. Pastaj djalli e qoi në Jeruzalem dhe e vendosi në majën e tempullit. Po ti je biri i Zotit, hidhu që këtu. Shkrimi thot: Zoti do të urdhërojë angjëjt e tij që të kujtesen për ty. Thuhet se ata do të të mbajnë në krah dhe ti s'do të vritesh. Shkrimi thot: mos e ver në provë Perëndin tënd. Thank you.
ata i shkojnë në Nazaret, atje ku ishte rritur. Si jeni? Shumë mirë. Të shtunën si gjithë një vajti në sinagogë. Atje u thirë të lexonte pjesë nga profeti Isai. Shpirti i Zotit është mbi mua. Ai më zgjodhi të sjell lajmin e mirë të varfërave. Ai më dërgoi të shpall çlirimin e robërve dhe të kthej dritën të verbërve. Të çliroj ata që shtypen dhe të shpall se ka ardhur koha që Zoti do të shpëtoj popullin e tij. Flet mirë. Kjo pjesë e shkrimit u vërtetua sot, si kundër e dëgjuat. U vërtetua? Se vetëm Mesia mund të përmbush këtë premtim. Da ta dim. Pa dyshim ju të më përmendni proverbin. O mjek, shëroje vetëm. Pastaj do të më thuash, bëj në qytetin tënd ato gjëra që ke bërë në Kapernaum. Të gjomni, asnjë profet nuk mirë pritet në vendin e tij. Me këto fjalë Jezui provoi se ai që Mesia, i zgjedhur i Zotit për të shpëtuar popullin e tij, por çifutët se pranuan atë si Mesi. Ata deshën ta hidhnin nga shkëmbi, por ai çau mes turmës. Vazhdoi rrugën. Dhe më rriti në Kapernaum, një qytet i Galilesë. Pushtimi romak në vend dihej kudo, dhe njerëzit pristin me padurim Mesin për të shliruar ata nga tirania. Paqja qoftë me ju. Dhe me ty, Zot. A më mban barka, Simon? Pse jo? Mos ka ndërmend të shkoj. Na trego, na trego. Na thuaj. Jezu, na fol. Njëherë dy burra shkuan në tempull për të falur. Njëri që e farise dhe tjetri taksidar. Fariseu vequa mënjarën dhe filloi të lutej. Të faleminderit Zot që s'jam lakmitar, arbut e imoral, si gjithë të tjerët. Të faleminderit që s'jam si ai taksidari atë tej. Agjeroj dy herë në javë dhe juve ju jap të dhjetën. Por taksidari që ndronte larg dhe as singrinte syt nga qiell. Por godiste gjoksin dhe thoshte: Zot, mëshirë për mëkatarin. Taksidari dhe jo fariseu ishte i drejtë me Zotin kur u kthye në shtëpi. Ai që mburret patjetër do të turpërohet. Ndërsa i përuluri do të lartësohet. Shtyje barkën më tej drejt thellësisë. Pastaj bashkë me shokët hidhin rrjetat për peshk. Oh, mësues, u lodhëm të rnatën për shkapëm gjë.
Mirë atëherë. Unë po hedhë rrjetat. Jakov! Gjon! Jakov, Gjon, afroni lundrën dhe në antimoni. Shpejt! S'mundemi, jemi të zënë. Mjaft me kaq. Na mjafton. Largohu për me, Zot. Unë jam më katar. Mos u tremni, që sot ju do të zini njerës. Eja një tekun, dëgjom një fjalet dhe do të keni jetë. Kërkojeni Zotin kur e gjeni, thirreni kur është pranë. I ligu të braktisë rrugën e ti dhe i pa drejti mendimet e ti, të kthehet tek Zoti dhe ai do të ketë dëmshuri dhe do të falë, do të ikni me gëzim dhe paqja do të prijë. Po vjen, Jakov, shikoni. Jezus, Jezus, të lutem shpëtoma vajzën e vetme. O Zot, kim shirë. Është vetëm 12 vjetë dhe po vdes. Të lutem, eja me mua. Jahir, më vjen keq. Jezus! Vajzat ka vdeku, mos u mundo më kotë mësuzë. Mos u tramp. Vetëm beso dhe ajo do të shërohet. Mos jaj. Ajo s'ka vdekur, vetëm po fle. Vajz. Grihu. Jepini diqka. Taj. Asin fjallë njëri u për këto. Më pas a i pa një taksidar me emrin Matej Levi, që ullur të kdera më livë të taksen e doganës. Ndihni.
Jezuju në gjithë në kodër për të lutur, dhe gjithë natën ju lutë Zotit. Kur zbardhi, a i përshneti të 12-të dhe i quajti apostoli. Simonin, që e quajti Pjetër. Andrean, të vllajin. Jakovin. Dhe Joani, Filipin dhe Bartolomeo. Mateun dhe Tomën. Jakovin, të birin Alfeu. Simonin që e quajti Zelotas. Dhe Judën, të vllajin e Jakovit. Dhe Judi Iskariotin, tradhtarin. Lumë ju të varfër, e juaj është mbretëria e Zotit. Lumë ju të rritur, sepse do të ngopeni. Lumë ju që qani, sepse do të qeshni. Lumë ju kur ju urrejnë, poshtërojnë dhe ndëshkojnë, dhe ju thonë se jenë të liqë për shkak të birit njeriut. Gëzoni kur ndodhë kështu, dhe hidhi vale, sepse një shpërblimi madhë ju pret në qiell. Kështu bën edhe etrit e tyre me profetët. Jashtë mëdhjet, shtatë mëdhjet, tetë mëdhjet, nëndë mëdhjet, njëzet, nuk kam shumë. Qëto të thot kjo? Skam, njerë ti që i pasur të ashti, ti që i kalon jetën lehtë. A i nuk do pasuri, do tjeti marë. Mirë ti që qesh të ashti, sepse do qash dhe mbashësi. Sa keq kur të gjithë ju lëvdojnë. Edhe të parët flisin mirë për profetet e rem. Dëgjojmë një mirë. Duaj një armiqë tuaj. Bëju një mirë atyre që ju urejnë. Bekojnë ata që ju malkojnë. Dhe lutuni për ata që nuk ju besojnë. Po ju goditën një rëfaqje. Kthejnë dhe tjetër. Dhe po që e se dykush ju merë palton, jepni ati dhe këmishën. Jepni gjithkuj që liv nga ju. Dhe nëse dykush merë qëtejotja, mos kërkotë ta kthej. Bëj për të tjerët, ata që do të deshe të bëni për ty. Nëse doni vetëm ata që ju duan, përse prisni bekim? Edhe mëkatarët duan ata që i duan. Nëse u bëni mirë vetëm atyre që ju bëjnë mirë, përse prisni bekim? Edhe mëkatarët e bëjnë këtë. Si mund të prek ata? Si mund t'i flas? E pashtir.
Jo. Tuajin armiqt. Bëjuni mirë dhe jepni hua pa kusht kthimi. Dhe atëherë ju do të shpërbleheni, se do të jeni bijtë e më të lartit të Zot. Ai është i mirë ndaj bukushkalit dhe të ligut. Jeni të mëshirshëm, ashtu siç është edhe ati juaj. Na shpëtoj, Jezus! Mos gjykoni dhe nuk do të gjykojeni. Mos dënoni dhe nuk do të dënojeni. Falni dhe do t'jeni të falur. Na pri në rrugën tënde, o Zot! Jepni dhe do t'jepet. Sepse aq sa jep, aq dhe do të marrësh. I verbëri nuk mund t'i prijë njeriu. Po e bëri këtë, të dy do të bie në grop. Përse vëre halën në syrin e vllajt dhe nuk shikon traun në syrin tënd? Na prijë, mësues. Tani na duhesh, Zot. Lum ajo nën që të lindi dhe të rriti ty. Të lumtur janë ata që dëgjojnë dhe i bindin fjalës së Zotit. Do doja ta njëja këtë njeri. Mas valla i është Mesia? Ky farize e ftoi Jezuin për darkë, dhe Jezu i shkoi në shtëpi dhe ul të haj. Hajde fëmijë, largohuni, më dëgjoni. Hajde shkoni tani dhe rëmuj ben me sa mundin. Çdo ajo këtu? Nuk e di. Ç'po bën ashtu? Po ti ishte ky njeri vërtet profet, do ta tinte se cilën grua po prek. Do ta dinte që jetë mëkatare, bën ajo. Unë e di se cila është Simon. Po të them diçka. Njëherë dy veta ishin në borxh te një falexhi. Njëri detyroi 500 moneda dhe tjetri 50. Asnjëri s'mund ta lante borxhin. Ai i shleu borxhin të dyve. Cili do ta doja të më shumë? Mendoj se do t'jetë ai të cilët ju falën më shumë para. Në rregull. E sheh këtë grua. Të erdha në shtëpi, por s'më dhe ujë për të larë këmbët. Ndërsa jo mi lau me lot e mi fshi me flokët e saj. Ti nuk më prite me puthje. Ndërsa jo s'pushon së puthur i këmbët e mija. Ti nuk më dhe vaj për kokën. Ndërsa jo mi leu këmbët me parfum. Po ta them, se dashuria që ajo po shfaq provon se janë falur mëkatet. Kushdo që i falet pak, të pak të ka dashurin. Mëkatet janë falur. Besimi i të shpëtoj, shkon paqë. Unë... Dhe Jezu i mori udhën duke u mësuar lajmin e mirë të mbretërisë së Zotit. Shkuan me të 12 apostujt dhe disa gratë shëruara nga shpirtrat e këqij. Maria, që quhej Madalen. Joana, i shoqi i cilës kuza ishte obortar tek Herodi. Dhe Suzana.
Por Herodi, sundimtari romak i Galiles, e kishë burgosur gjën pak zorin, sepse ai kishte dënuar martesën e tij me të kunatën. Ha, kur mbritëm te porta e Nainit, një kortesh po dilte për ende. I vdekuri ishte i biri vetëm një vejushe. Jezu e pa dhe i theri në zemër për të. Ai preku qefinin dhe tha, djalosh, ngriu po të them. Atere, i vdekuri u ngrit, dhe Jezu ja ktheu nënës të ti. Pyetini atë, thuajini. A jeti ai që Gjoni tha se do të vinte? Apo duhet presim dikë tjetër? Mësus, mësus, Gjon pak zori në dërgoj të të pysnin, nëse ti e i që do të vinte, apo do të prisim dikë tjetër? Shkoni dhe të tërgoj në Gjonit ato kipat dhe dëgjuhot. I verbri po sheh, i qali po ecën, sa të lumtur janë ata që s'dyshojnë për mua. Të lutem më ngri. Po tashi, a mund të shohësh? Unë e shoh Jezusin. Bujku doli për të mbjell, ndërsa i the farën, cako kraran rrugë dhe u shkelën, ndërsa zojt e qielit po qukitnin, cako kraran zalisht, dhe kur mbin ato thanë se nuk ishte fare lagështi. Ca të tjera ranë me zgjëmbash, të cilat u amorën frymën, dhe disa fara, ranë në tokë të mirë, e bim të rritën edhe mbajtë në kokra, i qinë se cila. Mësues, përse flet me shëmbëlltyra sa heri e paraturmës? Ju i dini të fshetat e mbretërisë së Zotit. Të tjerëve t'ju jepen me shëmbëlltyra, që t'i shojnë, por mos t'i kuptojnë, t'i dëgjojnë, por mos t'i kuptojnë. Ky është kuptimi i shëmbëlltyrës. Fara, është fjala e Zotit. Fara që ranë gjatë rrugës për ata që dëgjojnë. Por djalli vjen, u a shkëput fjale nga zemrat që të largojnë nga besimi dhe shpëtimi. Fara që ranë zalishti janë për ata që dëgjojnë lajmin dhe kënaqen nga ai. Por ato s'kanë rënjë. Ato besojnë vetëm përkohësisht. Dhe kur vjen koha e provës, ato rrëzohen. Fara që ranë në përferra janë për ata që dëgjojnë. Por të lashe, kamja dhe kënaqësitë e jetës u azen frymën. Frytet e tyre spiqen kur. Fara që ranë në tokë pjellore janë për ata që e dëgjojnë lajmi dhe e mbajnë me zemër të pastër e të bindur. Ata kam ngulin derisa t'japin frut. Asnjëri nuk e ndes kandilin për ta mbuluar, ose vënë në shtrat. Jo, ai e vendos atje ku duhet, që njerëzit të shohin dritën kur të hyjnë. Çdo gjë e fshehur do të dalë në dritë, dhe çdo gjë e mbuluar do të gjendet dhe nxirret në dritë. Kujdes për mënyrën se si dëgjoni, sepse cili do që ka do t'i jepet më shumë, dhe ati që s'ka do t'i merren dhe ato pak gjëra që mendon se ai ka. Mësues, nana dhe vlezërit e tu janë jashtë dhe duan takojnë. Njerëzit e mi janë ata që e dëgjojnë dhe i bindin fjalës së Zotit. Një
Një dit Jezu i hipi në një bark me apostujt e ti dhe u tha, ejani të shkojmë matan liqenit. Dhe ndërsa po lundronin, a i ra në gjumë. Besimi juaj. Dhe lundruan për në Gedar, që është matan liqenit të Galiles. Sot shfar do nga un të lutëm mos më ndeshko. Si e ke emrin? Ushtar. Të lutëm i sot mos na hidhnum ne, na lërë të futemi në tufën e terrave. Ej, theuni! Dal! Dal! Dhe djaj dole nga njeriu, theuni! Dhe hyn tek derra. Largohu që këtej. Ej, magjistar, naler, largohu nga ky vend. Naler, largohu që këtej. Do të ndjek kudo që të shkosh. Lërm, të të vi me ty. Shko në shpi. E thuaju që bëri Zoti për ty. Jezu i dhe apostujt e ti u kthyen në Betsaid. Shumë njerëz e morën vesh dhe e ndoqën pas. Dite vonë, Pjetri tha, Mësus,
Largoj njerëzit që të mund të shkojnë dhe gjitha fshatrat për rreth për të gjetur ushqime tre. Ky vend është i vetmuar. Jepi ti vetë diçka për të ngrënë. Kaq kemi, vetëm 5 bukë dhe 2 peshë. I bekuar qofsh o Zoti ynë, mbreti gjithësisë, ti që na jep bukë nga toka. Kjo është mrekulli. E pa besush. Kush jam unë si pas tyre? Disa thonë se e gjon pak zori. Të tjera të marin për Elian. Dhe sa thonë se e një profet i dikurshëm, i kthyer në jetë. Po ti çmendon? Cili jam unë? Ti je Mesia. Mos i thoni gjë njeriu. Biri njeriu duhet të vuaj dhe të mohohet. Do të dënohet me vdekje, por pas 3 ditësh ai do ngjallet së vdekuri. A do të vi njëri me mua? Unë do të vi me ju, mësues. Por së pari, të shkoj të ndahem me të afërmit e familjes. Cili do që nisë lëroj dhe pasaj shek pas, nuk është bën mbretërinë e Zotit. A i do të vi me mua duhet të mbahoj veten. Të marë kryqin e ti që do të ditë dhe të mdjek. Sepse kush do kjo të shpëtoj jetën e vetë të të humbasat. Dhe a i që do të humbas për hirin tim, do të shpëtoj. Çfarë ka për një njeri si kur të fitoj botën e ti e të humba shpirtin e ti. Po që se dikujt i vjen turp nga unë dhe mësimet e mija. Dhe biri njeriu do të turpërohet me të kur të vinë në lavdin e ti. Në lavdin e atit të shpirtit shenjtë. Ju siguroj se disa nga këta këtu nuk do të vdesin pa parë mbretërinë e Zotit. Pasta Jezui, Gjoni, Jakovi dhe Pietri ju ngjitën kodrës për të lutur.
Ndërsa ai po lutej, fytyra i mori një pamje tjetër dhe rrobat i vezullonin nga bardhësia. Befas dy burra po bisedonin me të, ishin Mojsiu dhe Elia që shfaqeshin me një lavdi qiellore. Ti do të përmbushësh qëllimin e Zotit. Ti do të vdesësh në Jeruzalem. Dërsa po largoheshin, Pietri i fliste jezuit. Mësues, sa mirë që jemi këtu. Të ngrejmë tri çadra. Një për ty, një për Mojsiun. Në këtë kohë... Dhe një për Elian. Një re vjen i mulon ata, dhe apostujt u trembën. Një ze erdhi nga reja që thoshte, ky është biri im, i zgjedhur im. Mësues, mësues, të lutem shikoj ti mbirë, të lutem ndihmoje. Është biri im i vetëm, i kërkova apostujve të bëjnë djajt, por ata nuk mundën. O fisi pa fe dhe i prishur, deri kur do të rri me ju duke ju duruar? Sille djalin këtu. Edhe fytyra i është shëruar. Që mrekulli. Sona si të lutemi, ashtu si gjoni pasuesit e ti. Kur të luteni, thoni, atë ju një që jeni qilë, u shënë të rofte e mërë jytë, e ardhë në bretëria jote, u bëftë vullnet të jytë si një qilë ashtu dhe në tokë, falë në bukën tonë të përditshme, dhe shpëtona nga mëkatet, ashtu si dhe ne do të afalim fajtorve tanë, mos në shpjerë në ngasje, por shpëtona nga e liga. Lypni dhe do të jepet, kërkoni dhe do të gjeni. Trokisni dhe do të hapet, sepse kushdo që lyp do të marrë. Ai që kërkon do të gjej, dhe dera do të hapet për atë që troket. Cili nga ju që është prind do të jepte të birit? Gjarë për i në vënd të peshku, apo akrepin kër i kërkon vezën. Sa do të liqë të jeni, ju do të jepni gjërat mira fëmijëve tuaj.
Aq më tepër pra, ati që lor do të japë shpirtin e shenjtë atyre që kërkojnë. Unë ju them, të mos vërsim mendjen sa jeni gjallë çfarë do të hani. As çfarë do të vishni. Sepse jeta vlen më shumë se të ngrënët dhe trupi më shumë se rrobat. Shikoni korbat. Ata as mbjellin, as korrin, s'kan plevica dhe as ambar. Por Zoti ju shen. Dhe sa më të vlefshëm jeni ju se zogjt. Kush nga ju, sa do me zel qoft, mund të zgjatë jetën e tij. Kur s'bëni dot një gjë kaq të vogël, përse shqetësoheni për të tjerat? Shikoni si rriten zambakët. Ata as punojnë dhe as thurin. Por edhe Solomoni i lavdishëm nuk mundi të vishej si ata. Kur Zoti kujdesohet për barin që nesër do të hidhet në zjarr, aq më shumë do të kujdeset ai për ty, që beson shumë pak. Na e shto besimin. Po të kishit besim sa fare sinapit, atëherë mund t'i thoshit këtij manit: shkullu nga rrënjët dhe shkoj mbyllu në det, dhe ai do të bindej. Sigurisht që ka të ndime për mëkate, por mirë ai që e të ndonë tjetëri. Më mirë për të lidhë një gurë në qafë dhe të hidhet në detë, se sa të bëj të tjerët që të mëkatoj. Si është mbretëria e Zotit? Ja, si është. Njeri merë një kokër dhe e mbjell në arën e ti. Bima rritet e bet pëmë, dek dhe saj mbushen me qerë dhe zojsh. Nuk e kuptoj se ku e ka fjallën. Atëre po të them, përse ha e pi me taksidarë dhe me katarë të tjerë? E shëndetë shmit nuk ka nevoj për mjek, vetëm të smurët kërkojnë. Ska mardu të kërkoj pendim për të ndërë shmit, por për me katarët. Tregona për stripën, bretre. Ka nëjë që tjetër? Mos u trëm manare, se ati juaj kënaqet t'u japë mbretërinë. Shisni çkini dhe jepni aparat të varfërve. Gjeni kuleta që zgrisin dhe ruajini pasurinë tuaj në qiell, ku nuk do të mbas kurrë. As ajdutët s'vjen dot atje, dhe as mola si gryen. Zemra juaj do të jetë ku është pasuria juaj. Grua, ti nuk je me smur. Shiko, shiko u shërua. Që mare kulli. Ajo u shërua, e janë i ta shihni. Lavdi, Zotit. 18 vjetë të mbajti, Zoti Rabi. Java ka 6 ditë për të punuar. E janë një nga këto ditë për të shuruar. Dhe jo ditën e shtunë. Ju hipokrit. Çdo njeri nga ju do të lëshon të kaunë nëse gomarin e ti nga vatha për t'i dhënë ujë të shtunën. Ja ku e kini para arsin e Abrahamit, që Satanaj e mbajti të lidhur për shumë vjetë. A nuk duhet shliruar të shtunën?
O mësues i mirë, çfarë duhet të bërë për të fituar jetën e përjetshme? Përse më quan të mirë? Asnjës është i mirë përveç Perëndis. Ti i di urdhrat. Mos shkel kurorën, mos bëj vrasë, mos akuzo njëri më kotë. Respekto nënën dhe baban tëndë. Që kur kam qenë i ri, unë gjithmoni kam zbatuar këto urdhra. Duhet të bëni edhe një gjë tjetër. Shisni gjithë shka keni dhe jepni e parat të varfra. Dhe ju du të keni pasurin i qijel. E janë i praj më ndihni. Po ne jemi tregtar, të pasur. Sa e vështirë për të pasurin të hyjë në mbretërinë e Zotit. Më lehtë mund të hyjë një gamilje në vrimën e gjilpërës se sa i pasurin në mbretërinë e qijelit. E kush mund të shpëtoj? Atë që nuk e bëjnë do të njerëzit e bën Perëndia. Po ku do t'jetë valë kjo, mbretëria e Zotit? Mbretëria e Zotit nuk është atje hapur sa të shihet. Asnjë nuk do të thotë, shiko, ja atje ose këtu është. Se mbretëria është brenda jush. Një ditë do të doni të shikni një nga ditët e imbirit të njeriut, por nuk do të mundni. Si rrufeja që bie ndriçon tërë vendin anë mban, po ashtu do të jetë edhe biri i njerëzit në ditën e tij. Por më para ai duhet të vuajë dhe të poshtrohet nga njerëzit e sotëm. Është me lehtë të zhduket qielli dhe toka, se sa të hiqet një shkronjë vetme nga ligji. Shumë profetër e mbretër deshën të shohin atë që shihni ju dhe smundën. Të dëgjonin atë që dëgjoni ju dhe smundën. E ç'duhet të bëjmë? Çto në shkrimet? Si shpjegoni ato? Duaj Perëndin. Me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë forcën, edhe me gjithë mendjen. Duhe i fqinjën tëndë si veten. Në regull, bëjeni këtë dhe do t'jetoni. Kush është fqinjë im? Jo ata ushtarët. Po për Cezarin? Njëherë një burë po zbrise nga Jeruzalemi për një Jeriho. Disa kusare sulmuan, e zhveshën dhe rrahën duke lënë gjysëm të vdekur. Ndodhi që një prift kaloi asaj rruge. Kur e pa burrin u hodh nga ana tjetër. Edhe një levitian shkoi andej. Ai e pat plagosur dhe pastaj u largua. Kaloi andej edhe një samiritan. Ai u afrua burrit, e pa dhe zemra ju mbush plot me keqardhje. Dhe i vajri te koka, i derdhi vaj dhe verë në plagë dhe ja lidhi. Pastaj i hipi në kafshën e tij dhe e shpuri te një han. Të nesërmen i dha xhivut 2 monedha argjendi dhe porositi të kujdesej për të. Kur të kthehemi, tha, do të paguaj shpenzimet e tjera për të. Cili nga këta tre usull si fqinjta i burrit ju sulmua nga kusari? Ai që ju treguaj mirë për te. Bëj dhe ti ashtu. Lërini të vegjili që të vinë të kunë dhe mos indaloni, se pra ta është mbretëria e Zotit. Dëgjomni që ka ju them. Kush nuk pranon mbretërinë e Zotit si fëmija i vogël, ai kur nuk do të hinë të. A i që e mirëpret këtë fëmijë në emërin tim, më mirëpret mua. Dhe kush më mirëpret mua, mirëpret atë që më dërgoj. Sepse mi vogli mes jush është mi madhi. Po ndodhë, si është puna? Jezu i Nazaretit, po kalon këtej. Jezus! Jezus! Jezus!
Davidit, ki mëshirë për mua. Që dëshëron të bëj për ty? Dua të shoh përsëri. Atëherë shi. Besimi ytë të shëroj. Oh, unë shoh. Unë po shikoj. Unë shoh. Oh, oh, oh. Sa Jezu i shkonte për Jeruzalem, ku do ndeshte turma njerëzish që i kërkonin të tregonte rrugën e shpëtimit dhe të mësonte më shumë për mbretërinë e Zotit. Ky njeri është me të vërtet profet. Zoti dhe mësuesi më shpëto. O, Zot, shpëtona, shpëtona. Lafdi Zotit. Zot, tregona rrugën e vërtet. Njerëzit filluan të pranojnë atë si Zot dhe si mësuës. Në Jeriho që një taksidar me emrin Zakeos, ka që shumë donë të ajë të shihte Jezuin. Ajë është taksidari. Sa që hipi në një pemë për të parë mbi turmë. Zbret, Zakeos, sepse duhet të qëndroj në shtëpinë tënde sot. Tek un? Kush donë të rinte tek ajë? Gajnje Zakeus Jezuin. Të gjovni, u japë gjysëm e pasuris të varfre, dhe po të kemë mashtruar njeri, do të japë atyre katër fishin. Nuk më besohet që një taksidar të kthej taksat. E pa mundur. Shpëtimi ka ardhur në këtë shtëpi, sepse ky njeri është vërtet pasardhës i Abrahamit. Biri njeriu të erë të kërkoj dhe të shpëtoj të humburin. Joni, po shkojmë në Jeruzalem. Kushdo gjë që profetët shkruan për biri njeriu do të përmbushet. Ai do të dorëzohet paganëve. Ata do të përqeshin, do të turpërojnë dhe përshtyjnë atë. Do të rrahin dhe do të vrasin. Por ditën e tretë, ai të ngjallet. Edhe pse e dinte se do të vristin për mëkatet e njerëzimit, ai u nis për Jeruzalem. Shumë njerëz u gëzuan kur e panë dhe e shpallën si mbretin e tyre. Mësues, urdhërojnë nxënësit të heshtin. Po ju them se po të heshtin ata, dhe vetë gurë do të fillojnë që të thrasin. Paqe, nderë, shëndet! Jezu ju afrua Jeruzalemit
dhe kur e pa, qau për të. A vetëm, si kur sot atë dije udhën drejt paqes që ti sarit të shohësh. Do të vi dita kur armiqet e tu do të rrethojnë me mure, do të ngujojnë duke të goditur nga të gjitha anët. Brenda këtyre mureve do të shkatërrojnë. Ti dhe bitë e tu do të shkatërrojnë krejtësisht nga ata sepse ju nuk e njohët kur kohën kur ju vizitojë Zoti. Tempulli i shenjtë në Jeruzalem u bë më shumë një qendër tregtie se sa një vend adhurimi. Pes, jasht, shtat, tet, nant, djet, njimdhjet, dymdhjet, tremdhjet, katërmdhjet, pesmdhjet, jashmdhjet, shtatëmdhjet, tetëmdhjet, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Shtëpia ime do t'jetë për lutje, dërsa ti e ke kthyer rishqer dhe kusarësh. Ai po shkon nga kapësit e mia. Daleni, mos e lini. Prisnirojet! Prisnirojet! Kundërshtimi po rritej në mes krerëve politik dhe fetar, sepse njerëzit po shpallin Jezuin si mbret. E kuptoj se shumë njerëz e kanë shpallur atë mbret. Mbret? Mbret lypsarësh, lavirësh, kusarësh, ka patur dhe të tjerë. Vijnë, qahen, luten, shkojnë dhe pastaj prap harrohen. Ki mendjen, pasusit e ti shtohen nga ditë në ditë. A i admirohet nga njerëzit. Dhe mendon se i është mbret? Po të paralajmëroj, po që e sa i kërsnon paqen edhe mëtej, unë do të akuzoj. Do shta ka të drejtë. Është koha për të ndeshur me Galileasi. Ndërkoha i sulmon dhe gjithë një më shumë grupin hipokrit të gjyqtarëve dhe farisejnëve. Pasusit shtoheshin i disë qifutve. Por rritej edhe reagimi atyre që ai dënonte. Nërsa në tempull, Jezu i pa një vejush të varfër që pëlloron të dy monella. Së mund t'ja pash më tepër. Dëgjomëni! Kjo vejush e varfër dha më shumë se të tjerët. Të tjerët dhanë nga të pricat e pasurisë tyre. Dërsa jo, edhe varfër si qështë, dha gjithë shka prej skamje saj. Në thuaj, me qëfar të drejti thua këto gjëra? Kushta dha këtë të drejtë? Po të bëj një pyetje. E drejta e gjonit për pagëzim erdhi nga Zoti apo nga njerëzit? E çfarë ti themi? Po të thoshim nga Zoti, ai do të shtonte atëherë. Pse se besoni gjonin? Dhe po ti themi njerëzve, do na mbyste turma me gur. Të gjithë janë të bindur se gjoni është profet. Ne nuk e dim se nga erdhi. Dhe as nuk do të them se me çtë drejti bëj këto gjëra. Njerë njëri, modhë një vresht. Më pas u adha tjera gjive dhe u largua për një kohë të gjatë. Kur erdhi koha për të mbledhur rusht, dërgoj sklavin e ti të kiragjit, për të marë pjesën e ti që i takonte.
por ata e rrahën sklavin dhe kthyen duar bosh. Ai dërgoi një sklav tjetër, që legjinte rrahën dhe atë, e turpëruan dhe e kthyen pa gjë prej gjëje. Ai dërgoi të tretin, por që legjinte plagosën dhe përzun, dhe pronari tha me vete, çfarë të bëj? Do të dërgoj timbir të dashur, me siguri do të respektojnë. Po kur ata e panë që ai vinte, i thanë njëri tjetrit, ky është biri pronarit, ta vrasim dhe vreshti do të jetë yni. Na trego më te. Pastaj e përzun nga vreshti dhe e vran. E çfarë duhet të bëj që raxhinjve ti zoti i vreshtit? Duhet të vi dhe ti vras ata dhe të jap vreshti të tjerve. E që kuptim ka ky shkrim? Gurin që muratorët e hodhën te si pa vlerë, doli se qemi vlefshëm nga të gjithë. Ai që bie mbi atë gur do të bëhet copë çik. Dhe nëse ky gur i bie dikujt, do ta dërmoj për vdekje. Mësues, dim se sa thua dhe në masonesh e drejtë. Dim që nuk i do titujt dhe rangjet, por do të vërtetën e vullnetit të Zotit për njeriu. Na thuaj, a shkeli ligji për ne po t'i paguajmë taksa perëndorit romak, apo jo? Gjimendjen, Zot, ky është kurth! Më jep një monedhë. Qemre fytyr kam bita! Qezari! Jepi një Qezarit! Çka i takon Qezarit? E Zotit, ato që i takojnë Zotit. Çfarë thua për këtë? Dhe festa e bukës së ardhur u afrua. Ajo quhet festa e Pashkës. Dhe Jezui nisi përpara Simonin, Pietrin dhe Gjonin për të përgatitur sofrën e Pashkës. Sa shumë kam dashur të hak të darkë me ju për para se të vuaj. Po ju e them, kur s'do të hajgje për para se të jepet kuptimi plot në mbretërinë e Zotit? Qofsh bekuar, o Zoti ynë, mbreti i gjithësisë, që nëzirë fruta nga ardhije. Merë e një ndajen i mes jush, sepse unë nuk do të pi prej frutit sa gjërësa të vi i mbretëria e Zotit. Bekuar qofsh o Zoti ynë, mbreti i gjithësisë, që na jep bukë nga toka. Ky është trupi im që jepet për ju. Bëjeni këtë në kujtimin tim. Kjo kupë është testamenti i ri me gjakun tim, që derdhet për ju. Por dora, e ati që më tradhton është me mua në tryez, po biri njeriu duhet të vdesi që ka vendosur Zoti, por mjera ai që e tradhton. E pa mundur. S'është e mundur. E pa mundur. Trego tradhtarin, Zotë.
Më i madhi mes jush duhet jetë si mi vogli. Prisi duhet jetë si shërbysi. Kush është më i madh? Ai që ulet haj, apo ai që shërben? Natyrisht ai që ulet haj. Por unë jam mes jush si ai që shërben. Ju ishit me mua në të gjitha cfilitjet e mia. Si kundrati im më dha të drejtën të sundoj, edhe unë do t'u jap juve të njëjtën të drejtë. Do të hani dhe do të pini në tryezën e mbretërisë sime. Dhe do të rrini në fron për të sunduar mbi 12 fiset e Izraelit. Atëherë s'ka tradhtar. Simon, Simon, shiko. Satana i donte të provonte për të ndarë të mirët nga të këqinjit, ashtu si bujku gruri nga egjra. Unë jam lutur për ty, Simon, që të kesh gjithmonë besim, dhe kur të kthesh tek unë, të forcosh vllazërin. Zot, jam gati të futem në burg me ty, dhe të vdes me ty atje. Dëgjo, Pjetër, gjeli s'ka për të kënduar për para se ti të kesh mohuar 3 herë se më njeh mua. Të mungoj i gjë kur të nisa për rrugë pa qese, pa thes, pa këpuc. Jo, as një gjë. Tani i cili doj që ka qese, e thes le ti marë. Dhe e që s'ka shpat le të shesë robën e të blejat. Të gjomni, në shkrimin e shenjë të thuet dhe atë radhitën mes mëkatarve. Dhe që shkrua për mua po dele vërtet. Shiko, ka dy shpata këtu, zotë. Mjaftojnë. Dhe këshilli i pleqve u mlodh për të parë si të hiqnin qafe Jezun. Më pas, djalli hyri tek Juda, i quajtur Iskariot, që ishte një nga të 12-et. Ai me pleqsinë ngriti kurthin për Jezuin. Jezui iku nga Jeruzalemi për të lutur në malin e Ullinjive. Lutuni që të mos bini në tundim. Juda Iskariot e tradhtoi Jezuin për 30 copë monedha argjendi. Jezu e dinte se shpejt do të vdiste për mëkatet e njerëzimit. Dhe lutej, e lutej. O atë, po të lutem largoje këtë kupë nga unë. Me gjitha të u bëftë, vullnet ju të jojim. Dhe nga qielli pa pritur u shfaq një engjëll për t'i dhënë fuqi. Djersa ati duke si capika gjaku që binin mi tok. Se po flini. Grihuni dhe lutuni për të mos rënë në tundim.
Juda. Me të puthura për e trathon birin e njeriut. Zot, a të bje me shpata? Ejani, arrestojeni. Mjafma. Një mrekulli. Atë duhet të vini të armatosur si kur tisha i dut. Çdo ditë që jesh me ju në tempull dhe ju nuk tentuat më arrestonit. Por ju veproni kështu. Kur ju sëmdon forca e arsirës. Arrestojeni. Ruajeni mirë. Ushtarët e nëzorën dhe e talën si mret të qifut. Ja një robë që pa mreti. Na thuaj, çdo të ndodhë. Do nga shpëtosh, madhëri. Do të nga shpëtosh. Edhe ky ishte me Jezuin. Grua, unë nuk e njoh atë. I pash ata së bashku. Rulemi me ndërim. Çfarë ndjen korsheti ka nga poshtë? Ti e njëri prej tyre? Jo, nuk jam. Ka dishim se ky ishte me Jezuin. Për më tepër ai ishte Galileas. Largo! Unë nuk kuptoj për çfarë po flisni. Jezu i pa nga Pietri. Dhe Pietri t'ju kujtua që kishtë thënë Zoti ati. Para se të gënoj gjeli sot, do të më mohosh tri herë që më njerë. Zot, të lutemi, bëj si ka je, madhështisë dhe fuqisë tënde. Zot, ti fale etri tanë, kur unë ngritën kundër fjallës tënde. Zot, më zëmbrove me ta, më kur nuk i shkatërove. I shpëtove nga dashuria për ata dhe për hirë të besni Kris dhe best lidhjes të ndë. Kush të qëlloj? Gjeje? Profetizo, kush do të godas? Daluni. Dalën u ju, them, cilin i për para kshilit. Shko. Këshili fetari pleqësis u mlodh për të pyetur Jezuin.
Në thuaj, a jeti i Mesia? Po të ju them, ju nuk do të besoni. Dhe po të ju pyes për këtë, ju nuk do të më përgjigjeni. Që tani e tuti e biri njeriu do të rrinë të djathë të Perëndisë gjithfuqishëm. A je biri Perëndisë? Ju thoni që unë jam. Me së drejtë flet ai kështu. Me së drejtë ai flet kështu. Ai është fajtor. Ai është fajtor. Ai është fajtor. Ne dëgjuam vetë atë se shta. Ta shpijem tek Pilati. Po, po, ta heqim qafën. Ta heqim qafën tek Pilati. Lëviz. Dhe e quan për para Pilatit, më i egri nga gjithë gjykatësit romak, përgjegjës për kryqëzimin e mira njerëzve. Çfar doni këtu, kaq herët në mëngjes? E kemi zënë duke mashtruar njerëzit. Ka shkaktuar trazira në tregun e tembullit. Çfar dënimi meriton? Dënojeni. Nuk shon ndonjë shkak për ta dënuar, asnjë. E gjetëm në faj. Po thosh njerëzve të mos paguonin taksat perandorit. Dhe se ai që e Mesia, mbret. Mbret? Mos si e mbreti që i futve? Ju po thoni. Filloi në Galile dhe tani ka ardhur këtu. Në Galile? Mos është Galileas? Po që kështu, letë merret Herodi me të. Ai është këtu në Jeruzalem, apo jo? Çojeni Herodit. Për kë e mban veten? Cilët na quhet e ti, dishepuj? Shumë thonë se ti na bë kërke çuditëra. Bëj diçka për mua. Zotëri, ky po çorodit të gjithë njerëzit. E quan veten mbret. Ky njeri mbret? Madhëria juaj. Rriheni. Ktheheni te Pilati. Ai bën ligjin. Ka bërë gjë për të merituar vdekjen. Do t'i jap ca kamzhik dhe do t'a liroj.
Ju jeni të detyruar të lironi pa tjetër dike në këtë ditë festive. Në liro, Barabën. Po, dhe në hiqë qafe këtë. Po, në jep Barabën. Të kryqëzohet! Po, kryqëzohet! Kryqëzohet! Ti, ti, lirë! Çfarë po pret Pilati? Ai është Jezui! Pse e mundon ka të? Jezui, ai është Mesia! Ata vazhduan të thrasin me sa zë kishin se Jezui duhet të kryqëzohej. Dhe Pilati e dënoi me vdekje Jezuin. Ai liroi Barabën, atë që donin ata, i cili që burgosur për trazira dhe vrasje, dhe dorëzoi Jezuin për të kryqëzuar. Rapsuni, rapa, ikni! Largoni! Prapsuni! Prapa! Hajde, ikni! Kani vënd! Ikni! Ti, largo! Në vizë të them! Qa unë kam? Qa unë kam? Ti, si të quaj? Simoni Cirinel, zotëri. Afrau këto. Prisë militarët. Ej, shtim baj. Jepi lëviz. Rapa. Rapa. Rizni, hapuni aty! Hapa! Rapsuni! Hajde! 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 Na qajmë për ty, Zot. Pije këtë, ti. Pije, Zot. Gratë Jeruzalemit. Mos jani për mua. Ju vajtoni për veten dhe fëmijët tuaj. Nëse gjërat e tilla ndodhin, kur druri është i njom, valë çdo të ndodhë, kur ai të thahet. Zotit të ndimoft. Ne do të lutemi për ty. Lëviz! Prit, më shpejt! Hajde, më shpejt! Më shpejt! Shkoni! Ashtu, jepi! Më shpejt! Hajde! Më shpejt! Lëviz! Ec! E përpara!
Vazhdoni! Φάλι, Ζώτη, σε ψενούκ την σφαρμπάιν. Ai ka shpëtuar të tjerë. Le të shpëtoj veten tani. Po, shpëtoje veten nëse je Mesia. Po si, zbrit poshtë nga kryqi. Tregona një nga mrekullitë tua. Dhe Jezui u kryzua në mes të dy vjedhësve, si përmbushje e profecisë të bërë nga profetët qindra vjet më parë. Kjo është robër zakonshme magjistari. Këtu, lëshoje. Jo, jo, mos e gris. Kam një mendim. Redim short për të. Deshëm lirë. A ti djallë me fa. Qëto të bësh me të tashti që e fitove? Mbi kokën e ti ata vu një tabel ku thuaj: ky është mbreti i Qifutëve. Shpëtoje vetëm po qesë jem breti Qifutëve. Ti Mesia, shpëtoje veten, edhe ne. Si trëmbesh Zotit, ai mori të njëjtin dënim.
si ti, pa bërë asgjë të keqe. Kujtom, Jezu, kur të kthehesh si mbret. Të premtoj se sot do të jesh në parajs me mua. Ishte mesdit dhe njerës hirë muloj tërë vendin për 3 orë, deri në orën 3. Erdja tempullit u gris më në mes. Hat. Në duart e tua. Pëllë, shpirtin tim. Kur më i pari u shtarve paq kishte ndodhur, ai lëvdoi Zotin duke thënë: Lavdi Zotit. Pa dyshim ky ishte njeri i drejtë. Jozefi Arimates, antari ndershëm i këshillit fetar, që ishte kundër këtij veprimi, mori leje nga Poncius Pilati që ta vendoste trupin e Jezuit në një varr para se të fillonte dita e adhurimit. Në falë, po ndjekim trupin e Zotit tonë. Mirë se vini të gjithë. Ejani, po afrohet e shtuna. Djelën në mëngjes, ato vajten të kvarri duke marrë me vete erëzat e përgatitura. Ato e gjetën gurin të larguar nga varri, dhe kur hynë brenda, nuk e panë gjikundi trupin e Jezuit. Përse kërkoni të gjallin mes të vdekurve? Ai nuk është këtu.
është njallë. Ju kujtohet se që thënë Galile, biri njeriut do të bjerë në duar të mëkatarve, do të kryqëzohet dhe ditën e tretë do të ngjallet përsëri. Dëgjoni, guri ishte larguar nga varri. Ne hum brenda, por nuk e gjetëm trupin e Zotit. Çfarë? Nuk e gjetët trupin e Zotit ton? Dhe, na u shfaqën dy burra, engjë që shëndrisnin, si dielli, dhe na than, përse kërkoni të gjallin mes të vdekurve? Është e vërtet. A beso, beson. I pam ata, shkoni e shihni vetë, varri ishte bosh, Zoti ju nuk ishte. Tjetër, duhet të na besosh. Jezui ju shfaq dy prej apostujve. Ato të ngazdhyer u kthyen tek të tjerët. Ai është vërtet gjallë. Ju shfaq Simonit. Ne nuk e njohëm atë. As edhe në rrugë. Po kur theu bukën, atëherë e njohëm. Në Emaus, pse të shkoj atje, çudi? Paqja qoftë me ju. Përse shqetësoheni? Pse dyshimi po zëvon tek ju? Shikoni, duar dhe këmbët e mia. Shihni, jam unë vetë. Prekmëni dhe do ta shihni. Një shpirt s'ka mishe kocka që siç e shihni unë i kam. Tamam për këto gjëra ju pata folur unë sa isha me ju. Çdo gjë e shkruar për mua në ligjin e Mojsiut dhe shkrimet e profetëve dhe psalmave, do të ndodhte. Ja se që shkruhet. Mesia duhet të vuaj dhe të ngjallet në ditën e tretë. Dhe në emrin e tij, mesazhi i pendimit dhe faljes së mëkateve duhet të predikohet të gjithë kombeve, duke nisur nga Jeruzalem. Ju i dëshmuat këto gjëra. Dhe unë po sjell premtimin e atit tim tek ju. Duhet të prisni në qytet, derisa fuqia nga larkë të vijë tek ju. Zoti ju bekoft dhe qoft me ju. Më është dhënë e gjithë fuqia në qiell dhe në tokë. Shkoni dhe mësojini të gjithë kombet. Pagëzojeni ata në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Mësojeni ata të përmbajnë çdo gjë që ju kam urdhëruar. Dhe mos harroni, unë do të jem gjithmonë me ju deri në fund kësaj bote. Amen. Në shkrimet e shenjta, Perëndia ka thënë se Mesia do të vinte për të qenë shpëtimtari i botës. Jeta e Jezusit dëshmon se ai ishte vërtet profeti për të cilin u fol. Isaia profetizoi:
e virgjera do të metet shtatë zanë dhe do të linë një djalë. Shekuj më vonë, për mufja kësaj profecie ishte lindja e Jezusit. Shkënimet e shejta thonë se i shenjti që do të linë do të quhet biri i Perëndis. Jo do të thotë se Jezusi ishte biri i Perëndis në kuptimin shpirtëror, jo fizik. Ne e shohim këtë në mënyrën se si jetoj ai jetën. Ai shëroi njerëz nga smundje, fali mëkatet e tyre, i ktheu në rrugën e Zotit dhe u premtoi një vend në mbretërinë e përjetshme të Perëndis. Ai e dha veten si sakrificë për mëkatet e njerëzve dhe pasi u kryqëzua, u ringjall përsëri duke e munur vdekjen. Jezusi tha: "Askush nuk u mund të më heqë jetën, po e le vetë." Jeta e Jezusit jo vetëm që përmbushi shkrimet e profetëve, por pohoi edhe një herë të vërtetën e fjalës së shenjtë të Perëndis. Profetët thanë: "Fjala e Zotit është e patëmet. Fjala jote o Zot është e përjetshme." Vet Jezusi tha: "Qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalët e mia nuk do të kalojnë." Jezusi erdhi ta jap jetën e tij në gjithë plotësinë e saj. O kur njeriu nuk ju bindë në kopshtin e Edenit dhe zgjolli të shkojnë në rrugën e ti, veprimet e ti e ndanate nga kryusi. Shkrimet e shejta thonë se të gjithë kanë mëkatuar dhe paga për mëkatin është vdekja. Kjo ka kuptimin e një vdekje shpirtërore, pra, të ndarë nga Perëndia. Ashtu si që siguroi Zoti një dash në vend të birit të Abrahamit, po ashtu ai dërgoi Jezusin, Mesin të vdiste për ne. Jeta, vdekja dhe ringjallja e tij kthyen përsëri marrëdhënien midis Perëndis dhe atyre që i besojnë atij. Tashmë ato që ndjekin Jezusin, jo vetëm që i kanë mëkatet e tyre të falura, por janë të shpëtuar nga gjykimi i përjetshëm. Ata janë të sigurt për parajsën dhe do të jetojnë me të përjet. Jezusi ja jep këtë jetë çdo njeriu dhe e çliron nga pushteti i mëkatit. Kjo nuk do të thotë të ndjekësh një fe, por të zgjellësh që të kesh besim tek Jezusi i cili thotë: "Unë të qëndroj tek dera dhe trokas. Nëse dikush e dëgjon zërin tim dhe hap, unë do të hyj tek ai." Kjo do të thotë të kthehemi tek Perëndia dhe të besojmë Jezusit që ai të vijë në jetën tonë, të na falë mëkatet dhe të na bëj ashtu siç dëshon ai të jemi. Nuk mjafton të jemi dakord vetëm me mendje me ato që thot ai. Nuk mjaftojnë as ndjenjat në një çast të caktuar. Ne e pranojmë atë përmes hirit me besim si një akt të vullnetit. Kur njerëzit janë gati të bëhen mjekës të Jezusit, Mesis, ata mund të flasin me të përmes një lutje të thjeshtë. Ndoshta ti e gati tani t'ja hapësh jetën tënde Perëndis. Nëse është kështu, bashkohu me mua në lutjen që do të bëj për të dhe lutu pazë në zemrën tënde. Zoti Jezus, kam nevojë për ty. Faleminderit që vdiqën në kryq për mëkatet e mia. Unë i rrëfej dhe pendohem për mëkatet e mia. E hap derën e jetës sime dhe të paranoj ty si shpëtimtarin tim dhe Zotin tim. Faleminderit që mi fale mëkatet dhe më dhe jetën e përjetshme. Më bëj ashtu si që dishron të jenë. Ndërsa bëhem një nga ndjekësit e tu. Amen. Për ata që janë të tijit, Jezus i tha: "Delet e mia e njohin zërin tim, unë i njoh ato dhe ato më ndjekin." Që të përjetojnë jetën me bollëk, të cilën ai ua premtoi, ndjekësit e tij flasin me Perëndin çdo ditë në lutje dhe lexojnë ose dëgjojnë fjalën e tij. Ata u tregojnë të tjerëve për të dhe takohen rregullisht me ato që e duan dhe e ndjekin atë. Mos harro premtimin e tij të mrekullueshëm.
Mua më është dhënë çdo pushtet në qiell e në tokë. Dhe ja, unë do t'jem me ju gjithë ditët, deri në marim të botës.